por që koret me që kanë mungu kaq të gjatë në Kosovë, nuk është asë një hervon të kthehemi asaj tradite, të cilën me mblejone shumë kolektan, po mundohemi të kthejmë në nivelin e dëshiruar, në nivelin kërkuar dhe botror. Mm-hmm. Sepse Kosova, si që thate dhe ju, ka po asë gjithmonë tradit, dhe kjo tradit absolutisht nuk bënd të shuhet, për kundra zitëqohet më tutje të gritë të cilësia më e lartë. Sot kemi mundësi për mes rjetëve socialit të ndryshme të shojmë loj kore me një sukses edhe që tjetë shambull për ne se si mund të arime dhe aty ne. Mm-hmm. Si të marim një model të mirë, bota ka shumë modele sot, vetëm ne atë dëshrojmë. Kosova ka jashtëzakonisht potencial edhe ne du të mledhim forcën e të japim më të mirë në vendit tonë. Jo rastisht e tash modele kemi plot. Nuk do të thotë që duhet dalim jashtë, të marim atë përvojë dhe të ngrisim jashtë. Jashtë ka mjaftushëm. Në Kosovë ka nevojë. Kosova ka nevojë. Por dhe jashtë tash kemi dy të hapur. Ashtu pra. Unë mendoj që sa më shumë që të ketë grupet të tila, ne i kontribuojmë shoqërisë tonë. Asnjëherë nuk është, me thonë, është një korë dhe nuk mund të filloj unë me një korë tjetër. Jo, unë mendoj që sa më shumë kore, edhe në qytet brenda Prishtinës, edhe në qytetet e tjera në Kosovë, sa më shumë kore, ne i kontribuim kulturës tonë. Ne i ngrisim në shumë në piedestal veprat e bukra muzikore të cilat edhe kompozitorit tonë ka nevoj të shpalosin para audiencës së gjerë. Ka komponime shumë bukra, ka këngë shumë bukra, që cilat mund të aranjmon të ndjerët në pa muzika bukur e jona. Nuk ka nevoj vetëm zhumë të ketë, ka nevoj për një muzik të bukur, të cilat ne mund t'i falim e audiencës son, një moment të cilën knaci mund të ndjenë dhe i sa dëgjojnë kore të tila.